Shkrumbohet totalisht një kamionçinë në hyjet e bypassit të Fierit. Mjeti ka marrë flak në ecje sipër, ndërsa brenda tij ndodhet vetëm drejtuesi. Ky i fundit ka arritur të shpëtojë, ndërsa kamionçina me targa AA912OV e tipit Mercedes-Benz, me të cilën transportonte materiale të ndryshme plastike, është djegur. Zjarfiksi dhe policia kanë shkuar në kopra në vendin e ngjarjes. Lidhur me rastin e mësipër, policia ka bërë publik edhe njoftimin për katës. Rreth orës 13:50 në bypassin Fier-Vlorë, dyshohet se si pasojë një defekti në automjet, ka marrë flak gjatë lëvizjes automjeti tip kamionçin me drejtues shtetasin 1K banues në Durrës. Nuk ka dëme në njerëz. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e shkakut të rënies së zjarrit.